Shqipëria është mundur me rezultatin në minimal 1-0 dhe në ndeshjen e 2-të misore për balë Suedis, që u zhvillua në Stockholm, një ndeshje e barabartë në loj dhe po ashtu në raste, por që në fund përfundoj me fitoren e vëndazve. Shqipëria të regoj shënja jetë dhe arriti të kryoj loj në këtë takim, ndonë se sulmi dështoj të konkretizoj rastet e kryuara. Edhe ndryshimet në formacion që trajnjeri Silvino kishtë vendosur të bënde, të reguan edhe njëse 23 shja që do të shkojë në Gjermani nuk është mbilur ende, teksa të rinjë që luajtëm këtë mërëmje në Friends Arena, të reguan se meritojnë këtë fanelë. Oggi possiamo dire che iniziamo a lavorare solo sull'europeo. Tani do kthehemi, sigurisht që tham të punojmë në Tiranë për për Eurot, tani nis puna për finalet e Europianit, përfunduam këto për dy ndeshje shumë vështira ndaj Kirit dhe Suedis, pikërisht kundërshtar që ne i donim i kishim kërkuar dhe që mendonim se na na bën shumë punë për të parë për të parë skuadrën, por edhe e, për të testuar letarë, për të bërë prova, e, Pra nuk është se donim dy miqësorë për të fituar, donim dy miqësorë për të provuar ekipin dhe për të testuar lojtarët. Sigurisht jam i, i trishtuar për për rezultatin, por jo për ë uh, jo për, për paraqitjen total, sidomos për ndeshjen me me Suudin ku bëmë paraqitje të mirë.